Zona e plazhit të Durrësit, e njohur ndryshe si kryeqendra turistike shqiptare, është e privuar nga vizimet e bardha. Mungesa e tyre krijon një handikap të madh për sa i përket sigurisë së kalimtarëve, të cilët sidomos në periudhën qershor-gusht janë të shumtë në rrugën Pavarësia të plazhit të Durrësit. Lyerja periodike e tyre është një detyrim i bashkisë, e cila mbledh taksat e qytetarëve, pikërisht për të bërë akset tona rrugore më të sigurta. Në shumë raste këto vizime janë zbehur dhe shuar plotësisht, ndërsa në disa raste të tjera mbi asfalt kanë mbetur vetëm gjurmët gjysëm të dukshme të tyre. Shkaqet për zbejen e tyre mund të jenë të shumtë, që nga cilësia e keqe e bojës që përdoret, e deri tek mungesa e korrektësisë për të lyer në mënyrë të menjëhershme me të dalluar shenjat e para të zbehjes. Kjo mangësi sjell kaos dhe pasiguri për gjatë rrugës Pavarësia, gjatë së cilës nuk gjendet asnjë mbikalim apo nënkalim dhe në të cilin shumë prej trotuarëve janë të vegjël dhe jo eficient. Por, teksa është për të përshëndetur iniciativa për të lyer vizimet e bardha në qytetin e Durrësit, është për të nënvizuar fakti se plazhi, zona që sjell valut nga turizmi dhe që mban gjallë ekonominë lokale dhe atë kombëtare, është lënë krejtësisht në harresë sa i përket sinjalistikës rrugore.